duket është në pikjat, imagjino, nuk e mendonin kur që do arrinte gati 1000 lek, 100 lek të vjetra, por më sa duket e ka. Ti dëshëm me dollarin atëherë më përpara, tani po ja kalon dhe euro avash avash, ka shkuar nën kuotën e 100 lekëve. Armand Pires, komunikim të drejtë për drejtë me ne, do të na tregoj pak më shumë detaje në lidhje me këtë zhvillim jo të vogël ekonomik. Mirëmëngjes. Në fakt, sipas raportimeve të fundit të Bankës së Shqipërisë, dje është konvertuar euro me 100.33 lek, pra afërsisht në raportin 1:1, por në shumicën e le të themi të gjitha pikave të exchange-it, euro është nën 100 lek. Pra, llogaritet nga 99.5 lek deri në 99.8 lek, ndërkohë që gjithmonë më tepër po shifet se si mund të shkojë ecuria e saj. Dhe pikërisht me Mikena Qyren, cila është ekspert ekonomist, Mikena, më duket mos është ndonjë sinjal ky që ne po hyjmë Bashkimin Evropian dhe po na barazohet euro me lekun. Nuk besoj që është sinjalizim i tillë. Ideja është që janë shumë faktorë të cilët ndikojnë. Kemi tani periudhën e sezonit turistik, në të cilën vinë të gjithë emigrantët, kemi turistë shumë që vinë dhe normalisht e kemi reklamuar Shqipërinë si një vend low cost, kështu që presim dhe pritshmëritë janë që turistë këtë vit të kemi akoma dhe më shumë. Normalisht që një rritje kaqe madhe në qarkullim e euros detyrimisht që do ndikoj në ulljen pastaja edhe të kursit të këmbimit. Kuptohet, vjet pas periudhës së sezonit veror, mezi u arrit të stabilizoj euro në vlerat 106, tithe me 99, por kolegë të mi po më thoshin që këtë fundjavë në zona turistike të jugut, u a kanë thyer euron me 95. 95? Me 95, kështu që do me thënë ka edhe dinamika të këti loj. Unë vazhdoj në këtë mënyrë, pra duke qenë se fluksi turizve do t'jetë në shtim, por mbi gjitha kush preket më shumë nga kjo, ullje drastike, pra cilat janë subjektet cilat do të goditen më shumë nga euro? Atëherë, subjektet që goditen më shumë nga kjo rënje euro, si janë një pjesë shumë e madhe e personave të cilat kanë filluar në Shqipëri të marrin pagat në euro, që do të thotë që me të njëjtën sasi eurosh ata do të blejnë më pak mallra dhe shërbime, krahasimisht me çfarë blinin më përpara. Patjetër që preken industri të tipit të eksporteve, sepse ne dimë që një pjesë e tyre eksportet në Shqipëri kryesisht janë fasoneri dhe ato kanë pasur gja nga një vit më përpara nga kjo periudhë një ulje me minus 12%, të paktën sipas statistikave. Të gjitha ata të cilët blejnë, le të themi, mallra në moneda të tjera përveç se pjesës e euros. Të fituar pastaja kemi plot, sepse të fituar janë personat të cilat tashmë e kanë pagën e lek, por do duan që të bëjnë pushime për shembull jashtë shtetit, kuptohet që do kenë mundësi që të shkojnë edhe të bëjnë pushimet jashtë dhe kostot i kenë më të ulta nga që kishin me një vit më përpara. Ata të cilat pagën e marrin në lek, por kanë kredit, i kanë në euro, kështu që ata mund të nxitojnë gjatë kësaj periudhe të bëjnë edhe ndonjë mbyllje të pjeshme, jo, mbyllje të pjeshme të kredis, 3-4 këste, të cilat mund t'i paraprinë saj, ose të kryojnë rezervat saktuara për të bërë pagesa, dhe kuptohet që janë kompanitë e importit, sepse ata arrinë që të marin të njëtën sasi të mallrave që do të duhet që ta trektojnë, po e marin me një kosto më të ullet. Kuptohet, nëse do ta reflektonin pastaj dhe në ulljen e çmimeve në treg, do të ishte akoma më mirë, por kjo gjë nuk është vënë re. Të paktën në këto dy vitet e fundit dhe as shteti nuk është se ka impaktuar kjo pjesë për të krijuar një lloj presioni tek ta. Çmimet vazhdojnë të jenë të larta. Ndërkohë kemi një komunitet shumë të madh të emigrantëve kudo në diasporë, cilët gjithmonë më tepër nga Shqipëria po largohen shqiptar dhe shkojnë, punojnë, ndërkojnë para në Shqipëri. Si është raporti i remitancave tashmë? Pra duke qenë se është një nga ekonomitë të fuqishme në vendin tonë. Remitancat, domethënë rritja e numrit të personave të cilët largohen dhe punojnë në Bashkimin Evropian, të cilët paguhen në euro, patjetër që dërgojnë në euro. Dhe kjo ndikon në rritjen e remitancave. Rritja e remitancave detyrimisht impakton në pjesën e uljes së mëtejshme të euros. Do shikojmë si mekanizma deri ku do shkojnë, sepse nuk janë vetëm këto që ndikojnë, janë edhe investimet e huaja gjithashtu, të cilat ndikojnë në ulljen e euros dhe vitin e kaluar të paktën impakti ka qenë shumë herë më i lartë.